Unë erdha sot edhe më tha dikush çfarë do veshish. Unë nuk kam gjë për të veshur, thash unë sepse unë e mbaj këtë bluzë në momentin që më bëhet për t'u hedhur e hedh dhe blej një tjetër. Unë s'kam garderobë. S'ke garderobë? Nuk kam. Po si jeni ju artistët? Po jo, nuk e di si janë artistët e tjerë, po unë ky jam se artistët e tjerë e bëjnë lukun shumë të shtrenjtë. Edhe nga ata që hedhin shalla qafë, bëjnë si ka qenë, si ka qenë misia jote me Edi Ramën? Edi ka qenë i vogël, ka qenë i vogël. Ke studio këtu, ja ku jam aty. Kjo është një foto. Ne këtë foto kemi parë dhe në intervistë me Edi Ramën. Një foto shumë e bukur. Nuk e di se nga doli, unë e kisha harruar. Po këtu janë sa personazhe, sidomos ai kuqi, është personazh i ncep atje. Edhe qeshni me atë se ka, është prodhon vetveti humor pa e kuptuar. Edhe me një episod si objekt. Me një episod nga kjo kohë. Edhe këtu bite ka një histori të bukur. Unë kam një libër aty. Është libri një skulptori të madh kroat, Ivan Mestrovic. Mm-hmm. I them Edit unë. Edi më duket ishte në vit parë në institut. Në akademi? Në akademi. Po, për pikturë? Për pikturë. O Edo më kanë marrë një libër, thash unë. E s'ma japin, librin më ka dërgu Daja nga Zagrebi. Si t'ja bëjë, thash unë, ta marrë atë libër. Hajde shkujmë, tha, ke biblioteka bashkë. Edhe i thot asaj bibliotekares, i thot, pse s'ja jep një gimit librin? Gimit? Tha, kemi me urdhë nga ministria çdo gjë që vjen nga jashtë se kuestrohet. Po, jepja tha se gimi është, kështu tha, po tha, kjo, si që është Agim Rada. Edhe, Edi ishte aty, tha, keni gjë lidhje me Jeronim dhe Radën? Kjo. Por tu duk se ka kulturë. Ka kulturë. I thash unë i njëjti trungë jemi. I thash unë, edhe ajo unë nga zëllyja dhe ma tha gjithë qef librin. Ka tha librin. Gjithë qef librin dhe unë mora librin dhe dolem duke qesh me Edin. Po, ndërkohë po nga pricin të bandilët e tjera aty, edhe nga i ka bëf